Sabiani shokon me deklaratën, unë fitova Big Brother VIP. Kujtojm se gjatë spektaklit të Big Brother VIP, Sabiani u përzjot nga publiku si I eliminuar I radhës, por fati është në anën e tij dhe kishte bilet kthimi në shtëpi. Largimi I tij mërziti shumë banorët të cilët kishin krijuar shumë miqësi me të. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ndër të tjera, Sabiani ishte shprehur kur mori vesh për nominimin, se nëse publiku kishte vendosur që ai duhet të largohet, ai nuk dëshironte të kthehej më, por gogla që ai mbante në dorë ishte ajo që vendosi për rikthimin e Sabianit në shtëpi. Pas kësaj Sabiani ka ardhur me një deklaratë në shtëpi. Ai është shprehur: "Unë e fitova Big Brother VIP." Thank you.